noastre. Mirënda shëvroj televizioni ABC News. Zoti Berisha do ta zhvendosja pak vëmendje tek çështja e drejtësisë. Spaku ju disa herë dhe shumë herë jeni drejtuar si organizat kriminale, keni quajtur, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme, duke folur para mbështetësve tuaj, u shprehet për një drejtësi kriminale instaluar nga Rama dhe Soros, tekstualisht. Nga këto qëndrime që keni mbajtur, pyetja ime është e tillë për ju, zoti Berisha. Kritikat, rezervat, akuzat i keni vetëm në drejtim të spakut, apo në reformën në drejtësi në tërësi, pra në të gjithë sistemin? Spari me lejonit të informoj shqiptarët se deklarata ime për organizat kriminale bazohet në dokumenta zyrtare të cilat dëshmojnë se prokurorët dhe antarët e BKH-s të spakut partisë tregtojnë ditë e natë me dosjet e krimit me autorët e krimeve. U vendosin gjoba të mëdha për të ndryshuar provat dhe lehtësuar veprën penale. Pra, unë nuk mund të lëshoj kur një akuzë që nuk qëndron, por unë me dokumentat tila para nuk mund të heshtë kur, s'mund t'i fsheh kur këto. Aty kemi të bëjmë me një organizat të marrë peng nga Edi Rama, të lidhur në krim njëri me tjetrin. Ju lutem, po e përsëris dhe njëherë, kur Altin Dumani i kërkoj gjobë vend pa dokument që e ka ju, po e kam dhe unë, i kërkoj gjobë vendësit logari, qështë kjo, gjobë vendësi ja këtheu, na shpjego pak, zotëri, në 19 pyetjet një mërlalës, të denancuar nga luftareqi për vrasje, si nuk pati asë një pyetje për vrasje, zotrote, dhe si doli, si doli i egzonëruar lufta ky lala nga vrasja, pra më thoni ju mua, dhe të më thot çdo qytetar, a nuk janë këta bashkëpunëtorë në krime? A nuk është bashkëpunëtorë në krim? Vath Staka, antari KLP-s, i cili me urdhër Tauland Ballës, me dokumentat vërtetuara, shkon dhe liron dy terroristë që donin të hidhnin në erë, në publik, Lulzim Kullën, që unë se njova s'kam zdi se çfarë është, dhe që Altin Lala apo Altin Dumani e ka të qartë si që ka munë, por nuk guxon dhe heshtë si kriminel, si tirzar. A nuk është kriminel Tauland Balla, i cili me urdhron Vathsta, me urdhër të çelve, urdhon Vathstakën për të liruar ata. Më thoni ju mua, çfarë janë këta? Këta janë organizatë kriminale. Unë s'them se secili prej tyre është.
Por, kjo është drejtuesi, këthejmë drejtuesit. Kur ta ulan të balës, del në regjistrime, sa akuzohet për porositë vrasje, dhe prokurori e gjykatës urdhëroi shkatrimin e regjistrimit, se nuk është Taulanti, se s'dim cili Taulant është. A nuk është kjo vepër kriminale? Kur Taulant balla, dhe që e fshehet drejtësia, mirë Taulanti e kryen, po kaq krim bën? Po kaq krim bën? Altin Dumani, Taulant balla u thot, vendosni revolën në X në oborin e Manhasve, dhe Del Nuredini thot, nuk e ka thënë Taulanti atë porosi. Pra, çfarë janë këto? Ju keni të drejtë, njerëzit kanë të drejtë se shohin prokuror special, prokurorisë speciale, pa këta vetë, pra të vetë kuptuar për të luftuar krimin,